بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد Vëllezër të ndershëm, fillimisht falëndrojmë Allahun Azza wa Jall, i cili na mundsoi të përjetojmë dhe këtë muaj madhështor. Dhe lusim Allahun Azza wa Jall, që Allahu nga të mirësi të këti muja Allahu Azza wa Jall mos na privon. Ne me emrin Allahut Azza wa Jall, edhe mëtej vazhdojmë të flasmim bi disa gabime që ndodhin në Ramazan. Duke lutë Allahun Azza wa Jall, që Allahu Azza wa Jall mos na ban nga ata që binë në këto gabime qëllimisht. Për atë si thamë dhe ndersin e kaluar, se Hudhejf ibn el-Yemen thonë të shok të pejgamberit Allahut, e pyeqin pejgamberin Allahut Azza wa Jall për të mirën. Pra e pyeqin, pejgamberin Allahut sikur që cila është vlera, cila është vepra më e dashur te Allahu. Cila është vepra që çon në xhennet, cila është vepra që Allahu Azza wa Jall më tepër e pëlqen, ndërsa un isha thuajse i vetmi që e pyetshna për të keqen. Për shkak se u frikshna se po bin në ta. Për këtë arsye dhe dietart kanë regjistruar dhe kanë shënuar libra në këtë tematik, nga se çdo vepër apo në veçanti çdo ibadet për të qenë i pranuar te Allahu Azza wa Jall duhet të jetë i sinqert dhe i sakt. Nëse është i sinqert, mirë, po nuk është i sakt, nuk pranohet te Allahu. Por dhe nëse është i sakt dhe nuk është i sinqert, gjithashtu refuzohet nga Allahu. Pra një ndër gabimet të cilët ndodhin qish në fillim të Ramazanit, disa mendojnë dhe pretendojnë se hikmeti dhe urtësia pse Allahu Azza wa Jall ka ndalu që njeriu një ditë apo dy ditë apo tre ditë ti paraprinje Ramazanit, thojnë dhe supozojnë dhe mendojnë se hikmeti dhe urtësia është që njeriu të morë takat, të ketë fuqi që të agjeron. Për këtë arsye, këta ditë para Ramazanit ato tentojnë që të hajnë më tepër se si e kanë të zakonshme me pretendim që të forcohemi për Ramazan. Pra kjo është një ndër gabimet, por pejgamberi Allahut nuk ka ndaluar që të paraprinjet, pra nuk e ka ndaluar agjerimin që të paraprinjet Ramazani për këtë arsye. Po pejgamberi Allahut e ka ndaluar që të dihet fillimi dhe mbarimi i Ramazanit. Nga se krishterët kur e toleruan këtë çështje, arriti numri i ditëve të agjerimit të to deri në 50 ditë. E kur u bo shumë ditë, atëherë u ju vështërsu agjerimi atyre dhe filluan t'i klasifikojnë ushqimet. Kjo në lejohet e kjo në ndalohet. Këta e tolerojmë dhe këtë se tolerojmë, pra krejtësisht e hupi kuptimin lloj adhurimit të agjerimit të krishterët për shkak neglizhimit të tyre në fillim dhe në mbarim të agjerimit. Për këtë arsye pejgamberi Allahut i ka dhënë rëndësi të madhe, ku e ka ndaluar pejgamberi Allahut ditën e dishimit. Pra ajo që është dishim se ka një agjerim e ajo të agjerohet, po e ka ndaluar dhe rreptësisht që dita e Fitr Bajramit të agjerohet, që nën kupton se njeriu duhet të jetë preciz në fillimin e agjerimit dhe në mbarimin e agjerimit. Dhe kjo është hikmeti dhe kuptimi i hadithit pejgamberit Allahut, që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse njëri nga ju agjeron,
mos t'i paraprin në Ramazanit me agjerim, përpos një njeriut, cili përjashtohet nga kjo ndales, thot ai që e ka të zakonshme të agjeron. Pra njëri e ka të zakonshme të agjeron tanë e tejtë. Dhe vjen, si pozojmë, agjerimi ja fillon ditën e premte. Dhe dita e njëte nuk dihet sakt, a është agjerim apo nuk është agjerim, a i lejohet këti njeriu të agjeron ditën e njëte, a lejohet, për shkak se ki ditën e njëte nuk e agjeron për mu siguru fillimin e agjerimit, mirë po ditën e njëte agjeron për shkak se e ka të zakonshme. Dhe një njeri i cili e ka të zakonshme që të agjeron një dit po, një dit jo. Pra formën e agjerimit të Davudit a.s. Dhe nëse qëllon një dit para agjerimit, pra dita i bjen që të agjeron dhe ati i lejohet. Kujt i ndalohet? I ndalohet ati njeri i cili thot, disa po thojnë se ka fillu Ramazani, disa po thojnë se s'ka fillu agjerim. Ma mirë për agjeroj, ti hiki shibëve, dishimeve. Kjo dit quhet agjerimi ditës e dishimit. A lejohet më agjeru, është haram që të agjerohet. E disa e kanë keq kuptu, kanë thonë se hikmeti dhe urësia anë që njeri me morë takat, mu forcu mirë, me mush bagashin mirë, për çkak se na vjen një muj thuaj se ki një muj që vjen në mesin e tërë, li prej atinve pun të jash zakonjë. A faktikisht e kundër të anështë. Për çkak se agjerimi ka arë që të pushon të rupi, dhe të aktivizohet shpirti. Agjerimi për çka ka ardhur? Që trupi të pushon dhe të lartësohet shpirti. Pra të aktivizohet shpirti. Për shkak se bëhet deformim njeriu nëse njeriu e neglizhon ushqimin e shpirtit dhe e stërmadhon apo e aktivizon vetëm trupin. Deformimi bëhet këtë formë. Për këtë arsye vëllezër të ndershëm tha njoni, kur qishta spini as taravi, bile menzise për qëndrojnë taravi. E njoni ju përgjej, tha, e dipse se njën taravi dhe ibadetin, tha se me zemrës tonë dhe ibadetit tanë, tha e ki morë një thes grunë, një thes milë. Që du me thonë? Do të që e ki hongër një sofer, deri sa e ki nunë, gjoksin tanë që ishme niti fshije në ibadetit. Për këtë arsye, nga sunetet e pejgamberit Allahut që njeriu më ngron sa më pak, që të nin dhe të jep hapësirë shpirti që të aktivizohet dhe të nin ambëlsirën dhe shijen e ibadetit. Gjithashtu disa para përgatitjes për Ramazan dhe fillojnë të bëjnë lista për gjithë Ramazanin se çka kanë më ngron. Për këtë arsye kur shkon në supermarket 3-4 karroca me ushqime. Dhe e sa tregohet për një familje, që seri thojnë prindrit fëmijës se ka me ardhë një misafir i ndershëm, një misafir i çmuar. Dhe ki fëmijë i pyet prindrit, që ka jemi të Ramazan? Edhe ki gëzohet të kur ka me ardhë, edhe sa dit kanë me, edhe 5-6 dit, e disa dit për para, shkojnë këtë supermarket edhe i mushin 3 karroca me ushqim. Edhe ki fëmijë i vetë prindrit thotë, a qaqë laskuca është kitë misafiri që ka me ardhë. Për këtë asije, ki misafir nuk ka ardhë neve që ne ta qëtojmë dozen e ushqimit. Po ki misafir ka ardhë neve që ta pushon të rupin dhe ta lartëson shpirtin. Për këtë asije, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tërheqë ke vërejqë neve që mos bojmë shpërdorimin e ushqimeve. Nga se shejtoni tenton që ta shfrytëzojë njeriun në çdo sen që është e tepërt, është pjesëmarrës në ta shejtoni. Dhe gjëra këtë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, si që ka nxjerr Imam Muslimi sahihun e tij nga Jabir ibn Abdullah radhiyallahu an, që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njeriu i takon një shtrat për veten e tij. Njeriu e thot mund ta blej një shtrat për veten e tij, një shtrat për bashkëshorten e tij, një shtrat për misafirun e tij, e katër shtrat ka thon për shejtonin e tij. Për këtë arsye do thon thot, çka do me thon që i katër shtrat janë për shejtonin. Çdo sen që janë të për që nuk shfrytëzohet, e ke në shtëpi, shejtoni merr pjesë. Nëse i ke katër spallë në shtëpi, a e ke të përdorur 3 në 4 dijese, sigurt a martu ndan shejtonin.
Për këtë arsye vëllezër të ndër, çdo sen që njeriu është e tepërt në shtëpinë e tij, në veshjen e tij, dije se është pjesëmarrës në ta shejton. Dhe i zanjoni të regoj, thë i kam 40 par këpuc. 40, dhe sa janë? Dhe më të regoj një mjeshtë, dhe thë i kam req njonit, një dhomë, thë 6 me 4, thë rafte për këpuc. 6 me 4, rafte për këpuc. Sa par këpuc? 240 par këpuc. Së për me në emri, se e një. 240 par këpuc. Që ka me bëho me do? Për çka këse e thot, kur t'i veshë pantollet e kafta, këpuc të kaft. Ripin e kaft, sahatin e kaft. Kur t'i veshë gjelbër të gjithë. Kur t'i veshë zeza gjithë. Pra ka shije e kënjirë. Kja shija e shejtonit. Për çka këse? Atë të cilën nuk e përdor. Ajo që është e tepër, që nuk e në përdorim, dije se që të këpuc, mbi që të këpuc, hip një shejtan, ose ti e lunë rolin ati. Ska mundësi që ta këpuc mos të përdorë. Për këta si e thotë, ti shka si e në rahat shpi. A keni mundësi të një hoqë të fort me nëjë gjithë? Hoqëa ma i fort është ti vetë që mi dëbu shejtan nga shtëpja jotë. Gjësen që është e tepërt, është pjesëmarrës në ta shejtani. Derisa, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse njoni është duke ngronë ushqim, edhe pse ka po bismillah, edhe ka kimon zot dhe një erë dhe një kafshat dhe bëndu. Ka thonë, mos e lënë tokë, mere, pastroje dhe haje, për shkak se shejtoni është pjesëmarrës dhe në këtë. Për shkak se shejtoni e përdor edhe që këtë kafshat. Tamam? Pra ata pleqët, për që e për shkak se kanë pas varfëri dhe adin kimetin bukës, dhe thoshin haram është me shkel bitrovë, apo? Ta është dhe me thonë shkel, jo këpnu, jo që shkel. Po krejt bukët i qesin kon njërë. Lësim Allahun azogjet që Allah mos në ndëshkon me uri. Për çka këse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur erdhi në sahabët Talha të transmeton, thot pejgamberin Allahut ku ankum se s'kena çka me ngrohon. Te pejgamberi Allahu çka ankohen, s'kena çka me ngrohon, thot dhe ja shpalosën barkin si cili ka ne pat lidh një guri, për shkak mos me dhimt lukti, e zbuloi pejgamberi Allahu barkun e tij dhe i pa digur. Dhe shkoi pejgamberi Allahu te Fatimi. Dhe Fatimi i afroi pejgamberit Allahut një kore buke nga elbi. Dhe tha i Fatimës, a keni ngrohtë ju? Tha po. E mor pejgamberi Allahu tha vërtet që 3 ditë në barkë jam nuk ka shiju asgjë. Para të thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, apo transmetohet nga Aisha e cila thot, ka vdek pejgamberi Allahu dhe kur asnjëherë barku i tij nuk ka ngopë me ushqim. Në varfëri e mamë, ndërsa tash besoni se skena ku mi gjetë, kuj në mi adhonë sadakatul fitri. Mos flasmi për kurban bajrami, pakica janë që në i paranojnë mishin e delës, jo në të shka së në ha. Pse së në ha? Se e ka barku në frimë. E Ibn Qayyim thot, ndëgjoni Ibn Qayyim që thot, smunje që janë diloj, një loj smunje janë smunje shpirtërore, për këta flasmi të të rarë, dhe diti loj asmunje trupore. Thot, a din pse ndodhin këta smunje trupore? Thot, si kur njës të ruën, të kenë kujdes, në ngronjen e ushqimit të tëre, pak do të kishmi pas të sëmur. Tash, për para ka qenë, veçëm një banatore ka fornizu një komunë. Tash, do lagje, ka 3-4 banatore dhe se një shërbejnë. A është kjo dukuri? A është dukuri. Nga vjen kjo? Ibn Qayyim na ka tregu dhe ka thonë. Ka thonë nga haja e tepërt. Nga haja e tepërt. Numër 1. Haja jo e dobishme. Hajmë e treta. Thot haje para se me tret ushqimi që e gengron. Kjo është ajo helmi i trupit. Për këtë arsye njeriu nuk e nin shijen e ushqimit pa umtu, pa urit. Kur e nin shijen, au thosën ka orë, iftari. Pse i niftar njeriu
e një lloj qetërshije, pasuli qetërshije, orizi qetërshije, supa qetërshije. Kur se ka pas këtë si? A di pse? Për shkak se barki don që të uritesh pastaj të hajsh. Nëse don me mit vetëm don, me bë vet vraos. Ha? Nëse don me bë vet vraosje, atëra ha të na ha dhe prap e në shka bojmë, so vërhajmë një, nga epizoda parë. Pasaj epizodën e ditë kur, me qaj pasaj. Hajmë edhe ati. Epizodën e tretë, para se me dojnë të ravi, pa tërmeti dhe do goglat tatlijës t'i ha, se po jesë. Pasaj këtë verën për tarafis edhe njëherë, pasaj në 12 notës, para se me rapi gjumë me vletë, pasaj këshire. Mos nga boni me mlonë, mos me më trazu në sifirë, si që otaj një tepsi mantia i fshin kërejtë. Edhe dhëtë, elhamdurillah, i se ka mërvesh agjerimin, po t'ja ki po agjerim. T'ja ki po agjerim. Për këtë arsi, vëllezër të ndërshëm, thotë Ibn Qayyim, mbi që e njërit, smunjet e lloj-llojshme që paraqiten, është për shkak ngrënjes së tepër. Pejgamberi Allahu ka thonë, mjaftojnë për njeriu t'i hajë disa kafshata. Sa kafshata? Ka thonë Ibn Qayyim, ka thonë njeriu duhet me ngrën që mos me mi dhe vetëm prej uri, me uri dhe me ngeron që mos me mi dhe vetëm me ushqim. Ndërsa ne shqiptarë përgjësi e mi dhe vetëm shka me të ngeron uri shumë. Për këtë asie ka ranë hadhë edhe lukëthi. Sa qetë kim rejna, ha? Edhe senzori thot, a kije di shka me qitë, qiti, shka kije? Edhe të tjanisi me punu, sa të selët e i muri, për mi tretë, kërë shef kia petë. Edhe në olët, të na qëtë apet, apet, besoni që nuk i opë mi arallëk edhe lukëtit me punu, e pastaj thëtë dishka hitës jam mirë me midën, se di e ki pasish, hitës atë më të retë ushqimin, a i bolna të të retë, mulinit mi qitë qatë, anë shtirë me të retë, e jo mbu, e jo lukë, për këtë arsirë, njëri duhet me ngronë edhe stop, deri të retë të ushqimin mësë me ngronë, nëse duhet me qeni shëndesh, tretje ushqimit. Për këtë arsi e vlerë të ndërshëm, Ramazani nuk është me mush frigoriferin e as me mnejtën gruja në kuzhinë, sikur ai që e donë Allahun që rinit i kafë dhe ditët e fundit. Gruja si datë ditë, si të ka qenë, bismillah Ramazanin, hajde për ai Ramazani edhe më një t'i kafë, i t'i kafë do të dhona izolu më në kuzhinë. Pregatit iftar, pregatit sifir. Pregatit iftar, pregatit sifir. Çka si kujtohet ti? Shtisht i kujtohet? Do të është edhe në xhami, kujtohet thotë çka ti tham grujës. I kam thonë, sonde mish me bodh, apo më duket se pak është. Ta mua edhe mbaroj edhe në eurez edhe. Ha? Mua edhe mbaroj edhe në paç, ha? Ju e kujtu baklava e ka po? Tu ka lu di gusti baklavki, pra ata njoni më tha, ishte në Stamboll, edhe dha po ta nuk pa ta umtu qatë shumë, tha, edhe pi tham vetës, ku ka mundësi, tha, unë me shku me blej për iftar, diçka, mu kujtu në zejtinkat e dirnës, e drejnë, 200-300 km. Ta edhe ka morë kerin, kam shku me blej zejtinkat gjithë. E kur kam shku ta më pazar, tha, kejtë mu hajshë. Beso, edhe pi tham ati një gaznicë, apo një të një që 15 kg, tha, zejtinkat. Kur për shumë i lëbëbija, të shajtë bëbëbë edhe një thesë i lëbëbija. Tha kur e poshtë, a kështë të mush kërën, edhe për u dhe thamëzu i iftari. E qëla iftari, kur për këshini bagajshin, cëllës në dërmarja, për unë jam të jaqiu këtë malë. A ma mirë kemenja se këto kejtë një iftarë sësë, pra vledhe të ndërshë. A gjerimi, të ne nuk e lu në rolin e ti, për çka këse na flejmë shumë, hajmë shumë, pimë shumë, folmi shumë, bojmë gjibet shumë, a i badet, pagë, valla. Për çka këse smuj me nejtë, për këtë arsije nuk e jep rezultatin e dur. Për të adhonë rezultatin e dur, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, na ka mësu që njëriu të kujdeset, s'ka problem nëse a i han, të falemdronë Allah në mirë, po mos të të proje, vetëm dhe një ratë specifik, që transmetohet nga Borera, që pejgamberi Allah të thonë të Borez, ja e Borera pip, dhe ja Rasulullah, tha kam pi, tha pi ala, piti, tha deri, tha thue se edhe damort më pat mush. Pra banë dhe njerë me tepru, ama nuk banë gjdo herë me tepru, si pas hadithëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu, nga gabimet është lonja dhe praktisja e sifirit.
Nuk qohet kur kënë sifir. A pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë mos e leni pangron sifirin për çkak se është ushqim i bereqetshëm. Derisa pejgamberi Allahu t'i ftonë të sahabën sifir dhe të ke bujrën në ushqimin e bereqetshëm. Bereqetshëm do thonë Allahu azza wa jalla nep shnet në trupin tan, që pa Allahu kuvet në shpirtin tan. Dhe Allahu Azza wa Jall këtë ushqim e ban sebeb që të qëndrojsh para Zotit tënë. Pra bereqetshëm është ushqimi i sifirit. Para atë pejgamberi Allahu çka thëgë dhe mos e leni, qoftë edhe me disa fita ujë. Qoftë edhe me disa fita ujë, mos e le pa u ngrit në sifir. Pse? Se ka një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu dhe melekët lutën për ata të cilët ngritën në sifir. Pra Allahu krenohet me atë që ngritën në sifir pranë melekëve në qiell. Do ta bësh kë rob? A mdim se prishi gjumin ku ju? Para më të më ngranon ti, Allahu më krenu me ty. Pra nuk ka qëllimi i agjerimit njeriu me Allahu me ndëshku, pra me izolu nga ngronja dhe pije. Për shkak se Allahu po krenon ka edhe kur po hajsh ushtim. Me cilët? Me ata të cilët e prishin gjumin për të përgjigjen thirrjes Allahut dhe për ta praktikuar sunetin e pejgamberit Allahut. Pra Allahu Azza wa Jall krenohet me to, në mesin e melekëve dhe melekët e regjistrojnë emrin e tij, ndërsa melaqët të gjithë melekët luten për ata që ngriten në sifir. Dhe Allahu Azza wa Jall zbret në qiellin e dunjos, në kohën e sifirit dhe thot Allahu Azza wa Jall, a ka dikush nevojë diçka që unë t'i përgjigjem atij? A ka dikush nevojë që ta falmi? A ka derisa të hije koha e sabahut. Pra në sifir, lutja më e mirë në sifir është fjala estaghfirullah. Para të Allahu i ka lavdëruar banorët e xhennetit. Çka ka thonë Allahu? Kanu qalilan min al-layli ma yaj'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Ka qenë pak që kanë flet natën. Pra ka bëj badet natën. Në kohën e sifirit kanë kërku falje, kanë bëj istighfar. Pse ban njeri istighfar? Istighfar për çka këse ne kena të meta dhe gjunoa. Që Allahu Azza wa Jall të ne i falje dhe të ne i mbuloj. Fjala istighfar, ka thonë kanë rrjedh fjala istighfar, rrjedh për fjales në gjuhën arabe i thojnë shlemit. Pse i thojnë shlemit për çka këse shlemi jam buron kri kokën dhe jam mbulon. Pra si ku shlemin me tanu, kapelen, që me të mburu, Allahu Azza wa Jall me fjallën istighfar të shlijen dhe të mbulon nga bimet. E dyta, në bojmë istighfar për i batetet që ja krimë Allahu Azza wa Jall, nuk jemi të përqendruar në ta, ku me ditë Allahu a në i pranon. Atëre fjallë istighfar vjen edhe qka ban, e përmison këtë lojt e i batetit. E përmison lojt e i batetit. E buhurejra thonë dhe, sadakatul fitr, na që nëzirëmi në funë Ramazanit, sadakatul fitr, qka është? Thonë të sadakatul fitr, për agjerimin është sikur istighfari për gjunoin. Që dhe bëthonë? Dhe dhe se të katër fitër tha e arnon agjerimin, ku të shkijen pa vdohullet, për para kër i shkisin, ta shumëtën shkime i blej, për para kër i shkishin pa vdohullet, i arnoshin, edhe u përpit që ke njeni mi agjetën, një bedhë që i përshtatët, se ma arre ishte me dalë me pantollet shkime, ta shumë, pantollet ma shrejta sa ma të shkime. Dhe unë kam thonë me një dërës. A diri pse ka dalë mod mi vesh teshtet e shkyra. Për çka këse ne në arbon ko prac, ti vesh mi njerëzit që s'ka në robe, Allahu ne i ka veshën me parët e tona, robët e të varëfërve. Allahu neve ne i ka vesh robët apo teshtet e fukarave. Pse Allahu ne ka vesh? Për çka këse ne në bon kopratës të ndirë mi zekat. E në bon kopratës me dhonë sa da ka. Ata që s'kanë, a ka, ka plët. Shko në Afrikë, shife, se ata kanë në robe me mveshën apo s'kanë. Për këtë arsije, ne në bon kopratës të ndaj atinve, Allahu shka në ka bon? Në ka bon neve që me parët e tonë në qëto pare, edhe 10 herë ma shtrajt, me i bletë shkime, me i vesh pasaniki ma i madh, apo gjalli pasanikit ma i madh, teshet e fukaras matë madh në dunjo. Për ata teshet sa ma të shkime, ma të shtrajta. Për çka këse mod. E kjo mod, ashtë që na e paguj me parët e tonë. Për çka këse ne i nabon kopratësa,
që ca zgjat mi dorën dhe ti veshmi ata që s'kan vesh mbodhje. Kurse ne jena ata të cilët e teperoj. Pra Allahu Azza wa Jall ka thonë Ebu Hurejra, ka thonë se sadakatul fitr, për agjerimin e arnon, agjerimin sikur istighfari që arnon ibadetit, apo sikur istighfari që e mbulon gjunoj. Sikur arna që ta mbulon, që ashtu është fjala istighfar. Pra në si firë njeri ungritet për ta praktiku sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu prej gabimeve në Ramazan është se njerëzit hanë si firë mi pohajnë herët. Unë a thotë si firën e kam kur të bi me fletë. Ai bat që të dhe zban me fletë, ma si të hajsh, zban me fletë. Po me gjitha të thanë, kilë të me thonë që në vend se me lonë si firën me vonun. Nga suneti pejgamberit Allahu, që në gjënë që ka thotë pejgamberit Allahu, thotë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dallimi mes neve dhe itarve të librit, dallimi mes neve dhe krishterve dhe qifutve cili ashtë, thotë se ato e ngutin si firin, ndërsa na e vonojmë si firin. Ato e hajnë herët. Ndërsa na e vonojmë si firin. Sa e vonojmë si firin? Enes ibn Malik thotë, e pyeta Zejd ibn Thabit, kure e transmetojnë nga pejgamberi Allahut, i cili tha, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hangër si fir, e pastaj u ngrit dhe fali namazin sabah. Që nën kupton se kohën e Ramazanit pejgamberi Allahut e ka falën namazin e sabahut më herët. Ndërsa jesh Ramazanit e ka falë sabahin pak më vonë. Tamam? E çështja këndon sa e nesër bin Maritot. Zejdin e pyeta dhe i thash, sa ka pas diferencë me sifirit dhe namazit sabahut? Dhe ku këtu ka keç kuptimet më dhaja, edhe në transmetime në tërket transmetim në veçanti. Hoxhallart, do të thonë që kur shpjegojnë këtë hadith, mendojnë se me sifirit dhe sabaut, apo e zonit sabaut, duhet me prit 20 minuta. Për shkak se këtij hadithit. Për shkak se thotë Enes ibn Malik e pyeta Zejd ibn Thabit dhe i thash, ja Zejd, sa ka qenë diferenca mes sifirit të pejgamberit Allahut dhe namazit të sabaut, do të thonë farzit, jo sunetit. Sa ka qenë diferenca? Ka thonë sa 50 ajete që i lexon njëri nga ju. Sa 50 ajete që i lexon njëri nga ju. E disa kanë thonë 50 ajete për 20 minuta. Edhe pse unë mendoj se 50 ajete i lexon njëri ju për 5 minuta. Pra unë mendoj se 20 minuta për 5 minuta. Pse? Elhami i ka 7 ajete. Elhami i ka 7 ajete. Me lexu Elhamin 7 herë, ka 1 minutë, 7 minutë. Apo? Një transmetim thuhet, se pejgamberi Allah kule falke sabah, ta sa njeri e prishke dhe e nëreçke abdesi, do të toqë. Qëllimi këti hadithit nuk është që mes sifirit dhe sabahut me prit, po qëllimi është që mes ezonit të sabahut, pra mbarimit të sifirit, dhe i kametit, diferenca ka qenë sa 50 ajetit. Do të toqë që sa kanë prit, ne në gjëmin tonë, presmi 20 minuta. E thirë me zonin, mas 20 minuta e thirë me kametin. Tamam? Qështje, sa ka qenë diferenca në kohën e pejgamberit Allahut? Do thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam transmetohet, thotë aq herët e ka fal pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sabahun, derisa kur kanë dalë jashtë nuk ka njoft njëri me tjetrin për çkak të rrinës. Për çkak të rrinës, kjo është një transmetim, që transmeton Aisha. Një transmetim thotë kur jep shpirt selam në sabah, selam aleikum rahmetullah, selam aleikum rahmetullah, atëherë fillosh me njoft njëri tjetrin. Do të thotë që njihshin. Një transmetim thotë e njihshin. Një transmetim nuk e njihshin. Pra, çish bashkon këtë transmetim? Do të thotë që Aisha transmeton se na kur dilshim në xhamis nuk e njihshin, do të thotë që pejgamberi Allahut kur u fashin xhamin, gratë u marrin mas. Dhe sahabët duke u ktheshin ka dera derisa gratë dilshin. Kur dilshin gratë, ishin të mbështjellë, të mbulum. A u njihft që kushan filoni edhe njëri jo, viç më afru afër. Pra ne nuk u njihshim prej largu për shkak të rrinës, ende nuk u pat zbar. Në atë aspektin, këtë këto hadithe, flasin një tematik. Tematika është se pejgamberi Allahut në Ramazan në veçanti e falë të sabahun sa më herë. Transmeton Aisha dhe thot, se pejgamberi Allahut kër i falë ke sunetet e sabahut, thot ishte, a i fali, a si fali. A i fali, a si fali. Që ka të në këtot?
Do të që atë shpejt i falke. Çka lexon tenda? Tha el omin kul el kafirun. El omin kul wallahu ahad në sunetet e sabahut. Në tre vende ka ardhur suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që njeriu ta fal namazin el omin edhe kul el kafirun në rekatin e parë. El omin dhe kul wallahu ahad në rekatin e ditë. Cilat janë këto tre vende? I pari sunetet e sabahut. E dita, natën kur ngrit te pejgamberi Allahu i thojnë çelësi namazit natës. I falte dhe rekat leta e lexonte el omin dhe kul el kafirun edhe në ditën e qartë el omin dhe kul wallahu ahad. Pastaj pejgamberi Allahu të falë namaz natën. Bro me thonë këthojnë i thojnë namazi qel, namazi qeles i namazi të natës. Dhe në tretin vend pejgamberi Allahu pas tavafit kur e kriki i falë këtë dire qatë të meqami Ibrahim dhe lezon të elhamin kul jel kafirun dhe elhamin dhe kul huallahu ahad në ditin e qatë. Pra pejgamberi Allahu në sabah nuk lezon të në sunet gatë, po hinte në namaz, nuk prit të shumë. Kjo është në nënkupton, sa prit të? Sa 50 ajete një njeri nëse merë me i lexu. E ka thonë për mirë hadithi pejgamberit të Allahut mes dhe ezanit, do dhe mes dhe ezanit, mes ezanit dhe i kametit. Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, doja mes dhe ezanit pranohet, doja mes dhe ezanit pranohet. Apo në transmetim, thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka thonë mes dhe ezanit ka namaz, mes dhe ezanit ka namaz, mes dhe ezanit ka namaz, para që do. Që do thot, mes ezanit dhe i kametit, ka namaz para ta që do. Për që e mëllë në kësham? Thejë ezanit, tërteri kametit, a banë mu falë? Sunet është mu falë nëse të do. Sunet është mu falë nëse të do. Do thot që ka, ka harë Allah, ka më papësirë, 5 minuta, 10 minuta e prit, i falë dire qatë namaz. Se që të dire qatë namaz që na nuk i kushtojmë kujdes, apo ulmi dhe i shiqojmë qërë du falë, ondre babës tanë në varë është e vetë me ondrë që qohët t'i banë që të direqot. Dhe vdekurve, ondre e tine është t'i fojnë direqot namaz që në nuk i kushtojnë fare rëndësi. Plus asaj, ju e dina ditën e buhëmbës kër i ardhë të pejgamberi Allahu dhe dojke me vdekës shahid dhe të dhënë hadithë e si gjatë dhe pejgamberi Allahu nuk i bo një doa që të vdekës shahid mi po të kthejnë nga djimtarë tri herë. Pastaj tha ja Rasullullah, më trego për një vepër madhore që më çon në xhenet. Tha agjero ja Abu Mam, se nuk krahasohet me agjërimin as ti sen. Tha pe asaj ditën në shtëpinë e Abu Mamës nuk ka dhe zjarm vetëm kur ka ardhur misafiri. Kështu Raja ibn Haywa transmeton. Ka Abu Mamë thot në shtëpinë e tij kur shihsh me ze zjarra koll, pas ka misafir Abu Mam. Pastaj tha ne ngelën i kokë kështu e vazhdoi. Pastaj shkova te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, thash ja Rasulullah, më trego dhe për një vepër që ta bëj që të më çojë në xhennet. Tha Ebu Umame, më tha pejgamberi Allahut, ban sejdë. Se ti nuk ban një sejdë vetëm Allahu azza wa jall ta menjanon një gjuna dhe ta lërson një shkallë në xhennet. Mes një shkallëve xhennetit tash 100 vjet diferencë. Para mendoje domethënë me një sejdë njeri 100 vjet më lart ngritet në xhennet. Me një sejdë 100 vjet më nalt ngritet në xhenet. Pozitat e xhenetit janë të lloj-llojshme. Para atë kur ardh Rabi ibn Ka'b erdhi pejgamberi Allahut dhe pejgamberi Allahut i çitte me mora vdes. I jepte me mora vdes. Pra nuk ka sunet njëri me lip si përpara, që kanë lip berëm të marë abdes, mi ba sunet që njëri të minë dimu për me marë abdes. Nuk ka problem, nuk ka ndaluar. Për shkak se pejgamberi të Allahut i kanë dimu dhe i ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a ke do një kërkes? A ke do një kërkes? Shka i ka thonën, ki sahabi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thonën, kam dëshirë që të shëshroj ti në xhennet, që jem fqinjë jotë, ku ishia jotë në xhennet. Që e thonë pejgamberi Allahut? Ka thonë, atërë ndimoj e vetën me sejsh dhe shumë. Por mu lërcua gjenal të pejgamberi, ku ishi pejgamberi më konë, me qka shkonë? Me qka ngritësh? Ka thonë me sejsh dhe shumë. Sa ma shumë sejsh dhe, aq ma lartë xhennet. Por qdo sejsh dhe, 110 të përpjet xhennet. Për atë Allah ka thonë, wasjud waqtarib. Ban sejsh dhe, dhe afrohu ma afer Allahut. Ma të afrimi të Allahut, janë ato që i bojnë ma shumë sejsh dhe. Për këtë arsye me ditë vlerën e një sejdës, ndoshta njeri kishte bërë sejdë si ishte çu kurrë një të në vet.
Pra të shfrytëzoj rastin që mes ezonit dhe i kametit t'i bajnë spaku dire qatë namaz sunet. Edhe sunetet e regula, por nëse nuk ka sunetet e regula, po flasmi për shemë për sikur akshomi, nuk ka sunete para akshomi të regulta, atëre ka sunete mes ezonit dhe i kametit. Derisa, kjo është tim ma e gjonë. Pra, një dërgabime që ndodhin, ngronja ushqimit herët, apo ja meri Allah thot se umeti im është në khajr për derisa e vonon syfyrin. Sa të vonoj syfyrin? Deri minutin e fundit. A dini përse muezinët janë që diken qafat më të larta në ditën e kiametit? Ka një transmetim që njëri cili thirr ezan 12 vet para Allah do të jenë në xhennet. Ka një transmetim se qafat më të larta në ditën e kiametit i kanë muezinët. Çka do të thonë qafat më të larta? Ka thonë se në safin e parë. Ha? Safin e ku? Dvipat. Vipat që ulen ditën e kiametit kush janë? Ha? Stadion ku shkojsh me këshir futboll. Ku kin që mund? A je nalt? Mu dok si bubrat apo poshtë si vip? Poshtë. Kush janë vipat e ahiretit? Vipat e ahiretit janë muezinat që thërasin namaz. Këto janë ato vipët. Kur ditën, në cilën ditë, ditën ku dalin për ta pa Allah. Për shka muezinat i kanë qafët e larta dhe janë vipa? Për shka këse muezini kujdeset nuk e thire zonin pa një kohë? Nuk janë ata të cilët e kanë zonin e mirë, ha? Edhe melodi në bojnë e ke pasish, edhe s'ka dishim se muezini duhet me pas zonin e mirë, jo me trenu më halë. Se ai që e ka pa e zonin në ndër ka qenë Zejd ibn Abdullah. Bilali se ka pa në ndër e zonin. Ai që e ka pa e zonin, qish me thirë e zonin, kush është i pari? Është sahabiu, Zejd ibn Abdullah. Mirë po. E ka pa dhe Omer ibn Khattab. Mirë po për Omer i Allah që ka thonë? Ka thonë ja Zejd, mësoja Bilali se Bilali e ka më të mirë zonin. Pra sunet është me thirë e zonin, ai që e ka zonin më të mirë. Tur më zgedhë më ezinët. Me gjitha ta dhe muezini duhet me ditë mos me thirën e zonin para kohën. Po mos me thirë edhe mas kohën. Për shkak se ka mundësi njëri ala ato angër si virë. Aja ala i më gjokë dhe të një zonë. E vërdeta që ashtu. Kur thirët e zonin me precizitet. Tama? Ne e vërësish një 6 vjetë nga ka shku që ki ullumëtim. Do thonë që me parafëru dhe me jalecu muslimanve. Se kur hi koha në orën sabat, se na kishmi di problem, jo një, me vënuën tash kohën e sifirit, me vënuën kohën e sifirit, ka mundësi njerëz i lënë paqërim. Pse se ka hi koha sabat, ki ala të ongë. Me therë para me lënën sifirin ma herët, e lëmë një sunet, edhe e fali namazin e sabat, para kohën, s'ka namaz. Ma e vështirë në jetën time, që e kam përjetu, është kjo, koha në mos apo. Falemdullat të ashtinë në dimnit, s'ke në qështë problem. Falemdimi të konë Allah. Ndërsa ma herët në verë, kur ishmi, ato ligjerota që kam folën e pak ma ashpër, të ashtë jam zbutë edhe unë në kejtë. Qështë që e ke pasin që për shkak se në verë e falëshin në filë, a petë po thëmë, a petë ku të vene verë, a petë falin në filë, nëse shkojnë vishë 20 minutë. Mi po tash 20 minuta mendoj se është mjaftueshme sipas kalendarit të përpiluar që ka qenë më herët. Edhe pse ki kalendar duhet të përpunohet. Mi po kusht. La unadejta hajjen la gjabet, walakin la hajate li men tunadi, si kur ti i thirsh të gjallit do të përgjigjen, walakin, por je duke i thirë të vdekurit. Vdekurit nuk bojnë punë. Thotë wa la unara në fakhta u ledad, walakin në ketën fukufir ramadi, si kur zjarëmit mi frinë. Jep një lejdrite, amo ti e të frifërin në hinë, ti qëronë sinë, më sfërin, ma mirë, se vetë qërosh, se faktikisht në këpëtër i dekuri nuk jep rezultat. Për këtë arsye, ngutja e sifirit që ka këtën shumë probleme. E para, thot për jamëri Allah, se umeti jem është në khajrë për deri se e vëronë sifirin. Ti nuk je që e vëronë sifirin, atare nuk je në khajrë, nëse ha sifirin herët. Dytë, umeti jo ndalohet nga i thartë e librit me vonimin e sefirit. Vanohet deri në minutin e fundit. Do thonë ku të nishe zonin, Allahu Akbar duhesh belon. Njëri tha, "Wallah kam nisë të ta sosë muezini, ta pije edhe një cigare." Jo, jo. Na cigares kena thonë me pije në sefir. Tha njëri bile, "Unë me juve jam," tha se ju ma von pak.
Pse? Tha po një ditë rënë cigare, po mui mi fi ma tepër. Po kush ka thonë unë se të kam thonë me vënu si virin për me pi cigare? Unë kam thonë me praktiku sunetin e pejgamberit Allahu, që me qenë si firi sa ma vonë, që na me konë umet i hajrit, si që ka paralajmu pejgamberit Allahu. Me cigare zbonshu umet i hajrit. Me cigare thamë atare leje ti bare dimdheje si mustalin shkrej. Leje sa ma herë. Për këtë arsye, sunet i pejgamberit Allahu. E treta është se ata që hanë herët nuk ju hikë sa bojë. Po ku jam qu që ati ti mëj, po... Për shkak si firit, ke mundësi me prezentu me namazin me gjemot. A me prezentu me fal namazin me gjemot në gjami sa bon, ashtë si kur mu pas bon ta, namaz ta notë. Tha po bona, bona taravi, plus një natë shkuat, taravi. Tha po jacijen e fale me gjemot, plus gjithë notë. Të thot që miliarder bosh kështu, jo të fletë. Se sinjit e njerit janë qishti mësojsh. Si ti mësojsh me mnejt mshel, mshelën. Si ti mësojsh me nejt qel, qelën. Qishti mësojsh qeshnu. Për këtë arsye, mos e mëso dhe mos ju përgjigj nefsit tanë, për çka këse shejtan të kanë lidhë, ama nefsi, atë shumë astërvit, shejtoni ka astërvit, e ka astërvit, që të vene Ramazani mos të anije, si kur mos mu pas lidhë shejtoni që. Thë njëri pseve që këtë shepët, nefsi, atë që keq abon, atë që pishtari shejtonit abon, dhe risa a përbetu të shejtoni se s'ta luj fjallën, në bajram shif mu, ama unë në Ramazan e luj rolin tanë. Për këtë asë jetë këshijet jenë edhe Ramazan, për këtë asë ku qonë si firë ti, nëse vonë si firin, thejre zoni, ata banë dërgjegja pas taj ti, musë mu falë dhe me ra, rëzikohet i bonë, po në falë që ti me pijonë, s'ta banë dërgjegja që jenë zoni me thonë, haja lë sala, haja lë falë, aja namaz, e janë shpëtim, e tim mushtri. Shkonë gjami dhe përjetonë namazin e sabahut, si kur që me pas lindë dhe njëherë. E pastaj ti këtu është ajo bateria, voltazha më e madhe e energjisë së imanit që mushet në sabah. Për atë bereqeti, Allahu tash sabah. Kur? Kur ta fash namazin me xhamat, ka thonë pejgamberi Allahut, ai që e fal namazin e sabahut me xhamat, është në mbrojtjen e Allahut. Allahu të merr përgjegjësi në sigurimin e tij. Nëse Allahu të merr siguri, ka mundësi dikush me të bëjë diçka? Po nëse tenton, dëgjoj hadithin, vazhdon, nëse tenton dikush me të ngacmu, me të shqetsu, thot Allahu ka me ndërhime ju hakmarëti. Për mëndë, Allahu ka me një me ju hakmarë, nuk i ndodhe keqe ati që e ka falë namazin, e sabahut me gjemot, edhe nëse ven kaderi dhe taktimi Allahu të sprova, do tjetë shumë e butë dhe shumë e letë. Për ata një nëzanë si shtekon, shkon në shkollë, edhe mësusja i thot, a i ki bo detiret, thot jo. Për para në rajshë, tash, nëzozit për rajnë mësus. Zgate dorën, hata, shata zgate se se në më rajnë, pëse se në rajnë, ta se ka falë namazin sabot, me gjemot. Ka thonë, qka do me thonë kjo? Ka thonë për nga meri, sallallahu alaihi wasallam, a i që e falë namazin e sabot, me gjemot, s'ka mundësi kush mi bon keqë. Ta e puta fali kësaj hera, më që të rejërë banit dhe tiret. Po ku që boni ata që bja fali që atëherë? A i cili ka premtu, se ti fale namazin e sabahut me gjemot, jenë në mburojën e Allahut, jenë fortifikatën e Allahut në nësigurimin, full kasko je kur, kur ta falësht ti namazin e sabahut me gjemot. Atëherë edhe me të ndodhë dire e keqë, të dojë, a, e përse full kasko, bile fitoj më shumë. Kështu është full kasko me qenë të Allahu. Bile ato në përëndim, po të është i kanë diktu të onë, të dhe. Që i përplastin kërë njëni me qetërin, ku shumë se pa më njëni qetërin. Apo, për çka i bojnë këto? Apo,